Besoj te Zoti, drejtësia, gjithmonë e kum desh, tash e kum pa si fiton. Kështu që edhe kësi hovi, ka me fitu drejtësia, ju o njerëz të këqij, unë e di kush jeni, aty ku kum dhonë unë bukë, aty ku kum dhonë nera, Aty ku kum dhonë ma shumti, ju jeni ju ata që qëndroni mas seneve t'kqija, mas tyne biseda, mas cilifar lloj keqe që ekziston në këtë botë, ju jeni tu u munu me prish. E çdo të mirë të një me prish, gabim dulke vetë. Kështu që, përshëndetje, unë ju kum lajmru, o njerëz të mirë, Ju kum lajmru me kohë se unë e kum dhonë zanin e vërtetës, unë jam i realizum, i kum tregu do sene si këta natën gjumi s'është i marrë, janë tu më thirrë, nuk lanë gja për pa u munu me bo keq. Po, deri ku ka shku Zoti, unë jam i realizum, këta mas mirë o konë me më pa vra, mas me më lënë mu me bisedu në kësi tema, Po këta jonë qësi, njerëz, se një i ligë vish së se në bojnë. Edhe mënuën, unë më duhet, unë nuk nalna, unë nuk dorëzona. Ju që jeni dorëzu edhe ju që mu keni largu, se njerëz ma të mirë të mitë kishë që ku menu, e mu keni largu, E une, muj me ju bo pa, e, pjestar pak me ta, që edhe ju jeni veç nuk po muni me bo. Momentin si ma keni lshu dorën, ju jeni edhe ju me ta të veshën. Se Azem Bejta, nëse i knuhet konga, thot edhe ju që keni kesh për punën e keqe që ju ka bohet, edhe ju jeni me ta. Kjo është e vërteta, se edhe ju që mu më largu.